Nuk do të ketë zgjedhje të parakoshme parlamentare, ndërsa në vitin 2024, Miskoski pret humbjen e 7 dhe të 8 radhazi si kryetari VMRO DPMNE-s. Kështu deklarojnë nga partia në pushtet e LSDM, duke reaguar ndaj deklaratave të kryetarit të VMRO DPMNE-s Christian Miskoski. Nga LSDM gjithashtu theksojnë se asgjë nuk ka ndryshuar Miskoski, si pas tyre, a i filloj vitin në të njëtën mënyrë që e përfundoj dhe ashtu si që bëri gjatë gjithë vitit e kaluar. Nuk do të ketë zgjedhje të parakoshme. Në vitin 2024, Miskoski pret humbjen e 7 dhe të 8 radhazi si kryetari VMRO DPMNE-s. As ankesat publike të Miskoskit, as gënjeshtrat e tij të sajuara për një shumicë të re, nuk mund t'i ndalin reformat apo përparimin e vendit. Sipas LSDM-s, Miskoski mbetet pengja pasieve dhe nën hijen e Gruevskit dhe gënjen popullin edhe në Krishtlindje. Është tradhti të gënjesh popullin tënd, të bllokosh rrugën europiane dhe njohjen e gjuhës dhe identitetit Maqedonas në familjen e madhe të kombeve europiane. Në reagimin e tyre më të e thuhet se LSDM vazhdon me kursin reformues me politikat ekonomike për rritjen e pagave dhe pensioneve dhe mbrojtjen e standardit të qytetarve. Ata theksojnë se LSDM vazhdon me investime dhe me hapat për antarësim të plot në bashkimin evropian.